shumë, faleminderit shumë. Këta janë Genci dhe Genca, janë bab e bi, muzikant, njëri këndon, ndërsa tjetëri e shoqëron në kitarë, e sot do të na shoqërojnë neve dhe juve në përditën barë. Apo vini këtë pjesën tjetër? Vesh miqyr holë holë, bol keq është mi largu muzikantat për muzikës. I këthejmë prapë. Genc, lutëm këtu. Ullëni, ullë, ratoj, ratoj. Ok. Mirë se erdhët. Pse e zgjodhe pikrisht këtë këngë? Që është pari tija, edhe shqep, pse jo? Sigurisht. Genc, njerë komplimente për performancën sot, po besoj që të këtila performanca bënë një shpesh. Ku performoni zakonisht? Po, para pandemis, edhe tash ka fillu prapë më aktivizu. Përveç në Swiss Diamond, që kam performu atë, në kafiqa, kafiteri. Që kjo është stili, zhonëri muzikës, ku e bojmë na pop, rock, shqip. Po, ma me qef qëfare? Me qef kam fusion, jazz fusion, jazz rock, që është ku më flenë shpirti, neoklasik. Po, edhe këtu tjera pëse, gjithë shka ngoj muzikë, ngoj techno, rap, R&B, gjithë shka. A është rap i muzika? Jo, po ngutës, s'ki nevoj mu përgjishë. Qëpar në djeni është me performu me vajzën të ndër? Po, është pak ma ndryshë se gjithmonë atë me kërkon pak ma shumë prej soj, lypë ma të miren. Po, menaj edhe me këngëtare, lypë ma të miren se që me thosë si grëpë dëshë me dojnë mirë. Po, je ma shumë kritikë ndaj soj. E është dyqysh pak ma ndryshë. A të mundonë, Genca? Me kritika, me kësho... A, jo, a? Jo, okej. Qaj është se kështu me kolegë, po menej me këngëtare, këngëtare, kërë bojmë, është pak ma ndryshe. Po me tonin është pak ma... Pa tje kërkon ma tepër? Ma tje. Ska diskutim. Genca, qa zhandri kënën ma me qejtë? Këtë zhandrat, me qenë po R&B. R&B dhe ma tepër? Okej. Po po mduku që edhe rock and rollin, hiq kesh nuk e këndon? Jo. Po dhe ato veç nuk e kom provu njarë veç besaj që po. Veç R&B mas shumë të du me pan për KTV dhe Jay-Z, po... E ndikune prej trendeve, apo se kështu ndjesh vetë, po? Ok. A ka pas një moment kur live kini qenë duke performu, edhe ndërkohë ke ka bu diçka dhe gjenë si një farë notë tjetër, të tipit... Po një në kështu, në i tenë që është... Po është paga e farë pulsi ma e madhë, atë në që nërështë me nëzirë njërë një tjetërin. Po, normal, live më falë. Jo, me ka bu jo veç mu që më rokë sëri, si qështu po babi është gjëtaj që ma bënë, adin, keep going, mustani. Sa mirë. A ka provu Genca në kitarë me performu, apo vetëm të pjesa këndimi do me qëndru? Ku më provu kër ka qene vogël, po tash është në pianës, është edhe në shkollë muzikës, edhe së këndosh me ngarku. Ka infektu baba, më duket me këto notat? Jo, jo, shumë një me bavin. Me nota, pa mëne, me muzikë. Kjo rritë, se prej vogël ati në stop e kom pas ofër ku ku më shtru, edhe nështë ta ka ndiku edhe ajo. Po, s'ka dyshim, po shqyrë që ka ndiku për mirë, edhin. Për mirë, po. Muzika, pa tjetër, jam i bindun që Genca nuk është vetëm si pasion të vetin, po edhe si profesionit tartë, nësë përderi sa vetë se këndonë. Po, e që e këndonë, pianisë, ndështë? Po. Pse jo? Kështu është muzikantja kompletume, edhe një instrument edhe këndën vetë. Ska ma mirë. Po besoj që kena me posë një performance edhe me piano. Ndështë andë një koncert. Po, edhe besoj. Cëllin vit je... Vitin e dytë. Vitin e dytë. Edhe keni obligative koncertin për diploma, po si shkonë në kjo? Nuk e di, veç... Je në shkollë mesme, po në fakultetë? Jo, në shkollë mesme. Ah, o me... Po i bëjnë koncertët e shkollës, i bëjnë ato, po kështu jo. Na që jemi sërëbëntor, kemi koncertët. Për shumë të dekanë të atë fakultetit të arteve, departamenti pianos, profesorisht e Stella Pula, ka një koncertë dhe mendova mos është dhe kështu. Genc, sa vjetë u bënë muzikë në kitarë? Po, unë e këmë fillu prej moshës 3 ose 4 vjeqore me qifteli, edhe vetë për dytelam në gjashtë. Ko është qifteli asat? Se ku mos, bejës... Kitaristat, unë e di se vlaja më është kitarist, edhe aj me dy telat e fundit improvizon qiftelin. Nuk është njejt, po improvizon bukur mirë.
Kështu që ku nevojitet me ata dy telat e fundit apo? Po, me ata dy. Ta rregullu pak mikrofonin sepse kam si me largu flokët. Me çift e lip, pastaj me gitare. Po ka zgjat pak ku atë. Po. Interesant. Gjens, kur mbyllëm vitin 2020 në mars, a ke mendu me lonë muzikën si profesion? Jo, kum provu për para me lonë, ma herët, po e kum bo pauza për s'ku mujtë. Dhe më thonë, edhe nëse punej diçka tjetër, nuk mi me lonë muzikë. Dhe më thonë, është pjesë e lëdhë, jemi lëdhë me to. Absolutit, muzika, po edhe puna në televizion, edhe muzika jenë për aty në profesioneve që lidhësh katë shumë, vështirë është për me u largu. Kum provu për para, po së... Hiç mos provomo. Ja, së provojmë. Mos provomo, mirë, është kemi nevojë për muzikë, është ajo që na mban gjallë shpirtnisht fundi-fundit. Unë dhe Genca do të funksionojmë për shtu. Okej. Së kemi. Përshëndetje. Nëse nuk e keni një deri tash, Genca s'ka fol, bëneni përmbledhje. Unë jam Genca. Kush ta kalon emrin Genca? Babi. Si s'po shihet, qa që jemi të letë dhe amren, ka përshtot kështë. Normal që më konsultu me gjyhtar, se s'këm dashtë më kryen vete, po dhe këm ledzu kështu se me histori pak mirëna, si hopi, edhe posh Genc, thash adina, thash nëse lindë vojz, thash a muj thash me bo Genca, ta po, adin, thash okej, thash let me të Genca. Genca. Êshtë emë një veçantë, a të thonë njerës rrëtë rrotu... Po, zakrëvesht, jam, qysh edhe një harë ma bujnë... Njerës rrëtë po. Edhe një harë këshë përsërit. A, okej. Edhe ma bujnë që shtu që këshë po që ditë na me amër tonin, a me më... Në bajone, ishtë të veshtë folë. A mu kështu krej njerës ju pëlqanë edhe ju në kështu e amëre. Okej. Cili ka qenë momenti ma i vështirë në performansë ku e kujtonë si ma të vështirën të andë Sfiduse është për shemëll kur dështën pëzo të këpu të teli edhe në borësh në sesini dy gitarisa tash më ka ndohë si vjetë një performansë një vendës për përveni ku edhe më këpu të teli edhe s'kisha pa isi për mja ndru teli se është pak ma ndryshi kjo edhe ka pas në depo a i kafiqit e ku marrë një gitarit vjetër të presht që ato e ku më dreqë me dona atu jem A di që ka bëjnë këta gitarista që unë të regojnë, muzika kërë neja ma e mira, në përmbyllit, do më konë, në byllit natës, ta të këpo tele së në vazhdojë mo. Unë menohë, se këta me bakshisha nuk e kanë. Jo, dhe për që ato, zë tonë me vazhdu, ma shumë këpo tele. Ta kështë të asë bakshisha kështë të vazhdu, a? A dhe që për të tja jam e keqe. Jo, kur është, kur lypin, kur ka kërkesa për shemëll që lyp diçka që s'mun është me performu, për shemëll anë plak... E këtë hotelin. Lëriku krej sekretet ja u dinë, se vlajnë e ka. Jo, kam se mi ushtu pak ati që mi nga cmu këta me prodhu ma te për muzikë, për që ata ka, me qëllimet mira. Pa tjetër. Egzon. Që po kam jemi bo dhe egzon? Egzon egzona. Po besoj që... Qa interesan për muzikës? A dëni me dëgju jo? Ure, teksa këta ishin duke bërë prova, e dëgjoja një zë, ashtë edhe ndala me në vatë ashtë muzikë kanë shumë regjia, se patë një performantë shumë të mire. Po cila është kënga që ju e performani me qefë edhe që kërkohet shumë nga publiku? Po menoj... Po, dytë bashkë. A, dytë bashkë. Po kje i ka kërkesë dhe apcionës, sa do pak për shemë, kam ma shumë... Nështë ta e gjujë kësi pak muzikë të dhejta ose në dhejta, se qatë ku, edhe njëm e ka ma shumë qëtë. Edhe muzika ma e mirë në atë ko. Ma e mirë menoj për, si di. Edhe unë menoj. Edhe unë njëjtë. Kje ka në tjetër rrymë e ka, edhe pëse dhe kjo ngonë. Në shama shaka ka një mundu me mësu i ka dhe inqizime që 4-5 vjeqarëve që me nana që i këna nga dvetën, e i në badi që është, ato e kam kështu për qepje, tani unë isha dhe mja mësu. Qaj është, të lejta. Po besoj edhe kongë Shqip ka që i performoni bashkë. Cila është konga Shqipe, ti që e bënë me që? Kënë për Prizren. Po. Si krejt? Po, tash Shqip kënoj, ama nuk është që në nështë të ma shumë anglisht. Që ashtu ma dënë ma, edhe pse si Shqipja s'ka e di. S'ka është si Shqip. Ama unë menej që me zonë ma shumë më përshtotet anglisht me kënu. Nuk e di pse. Jemi krejt minuta të këfëmët. Azi po thu. Me kënu më duket, a dhe me kënu të ja, dhe me performu dishka me kitarë, kë garantë dishka... Okej. Sa një vëmë e kënë njofshme.
njohshme. Çaj se s'bën me ndaj ult kur ka muzikë. Apo përshëndesë që kusit tani, apo pas për... Oke, okay, pas si ta përfundon gjenë. Lesë ju bojmë me dorë, ta është dotoj miru papshim, dhe të një muzikën, në fund ju bojmë me dorë, ju dini që ju përshëndetër. Oke, okay, gjenë, koha jo të prapë. Oke. Okay. Shtu që me ndesë përpresi me dëgju. S'bën me ndaj ult. Ne do shi, oj. Kja njësë një alë të më... Pesë më zdi me këtë që... Rrë që A, meksikitare, tjetër! Që është tashtë që po du minë... Kjo që bëqej mu.